Dështimi i shumë aksioneve policore të përbashkëta me strukturat homologe të SBAB-s, si largimi i taloçelës nga hoteli Victoria i trafikantit Ervin Mata, arratisja e Trifon Murati të Banaking, Amant Josifi të Call Center dhe bandave të Niklës e Elbasanit disa orë pas arrestimit i ka bindur partnerët e antimafias së SBAB-ve, se policia dhe SPAK janë në shërbim të bosve të krimit që kanë lidhje me politikanët e lartë. Duke respektuar këtë bindje, njësia speciale amerikane antimafie mburoja e përbashkët, që është vendosur e vepron në Shqipëri, ka filluar të mos angazhoj policinë shqiptare dhe SPAK-un në hetimet që bën për zyrtarët e lartë shteti dhe familjarë, miqë e ortak të tyre, sidomos ku cënohen interesat e shtetit amerikan. Sa për saktësim, njësia speciale amerikane antimafie mburoja e përbashkët është vendosur në Shqipëri si task force elitare për operacione kundër drogës, trafikimit të qenieve njerëzore, pastrimit parave, mashtrimit me pasaporta, kontrabandës e transfertave financiare të aktiviteteve kriminale. Kjo njësi është në kontakt konfidencial vetëm me shërbimin diplomatik amerikan të sigurisë, të quajtur zyra e hetimeve kriminale në ambasadën amerikane në Shqipëri, por ka edhe marrëveshje bashkëveprimi me policinë shqiptare dhe SPAK-un. Por siç duket, për shkak të shumë hetimeve të dekonspiruara dhe aksioneve të dështuara disa orë para finalizimit, si politikan të lartë e individ të lidhur me ta, njësisë elitare amerikane antimafie i është lëkundur besimit e pala shqiptare. Rast konkret i dekonspirimit policisë e drejtësisë shqiptare në favor të personazheve të krimit është shtetasia amerikane Kelly Grigg, arrestuar në Sarand më 23 shkurt 2023 për veprën penale trafik droge e mashtrim, duke u hequr si agjente e CIA-s dhe zyrtare e DASH. Gjykata e liroi atë me garanci pasurore dhe detyrim paraqitje 2 herë në javë, ndërsa apeli vendosi arrest në burg dhe me procedurë ekstradimi në SBA, por më 14 qershor 2023, kur agjentët e njësisë Joint Shield dhe policia shkuan të ekzekutonin vendimin, mashtruesi amerikane Kelly Grigg ishte larguar para arrestimit me kalim të lirë nga rinasi. Por nuk dështoi operacioni i datës 18 qershor për arrestimin e grupit Korçës që prodhonte pasaporta diplomatike amerikane, sepse agjentët e njësisë Joint Shield e bën hetimin të mbyllur pa vënë DNI policinë shqiptare dhe SPAK-un, ndërsa arrestimet i bën bashkë. Tregues mosbesimit plot te policia dhe strukturat shqiptare të hetimit tregoi edhe thirrja e DEA-s amerikane, drejtuar shqiptarëve më 6 mars 2023, që çdo informacion për kultivim e trafik droge dhe pastrim parash ta çonin te zyra që DEA ka hapur në Tiranë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.